Mirë mbrëma të ndëruar të rishikues, sonte në emisionin komplet do të kemi si një vazhdimësi të emisionit të kaluar, do të flasim përsëri për luftën, kësa i radhe në lindjën e mesme, ku janë bërë gati një vit nga shpërtimi masiv dhe diri më tani nuk ka pasur marveshje. Pra pse nuk ka marveshje për përfundimin e luftës në lindjën e mesme, kjo do të jetë tema emisionit që do të atrajtojmë bashkë me profesorin Mustafa Bajrami si dhe me Arjan Islamnikun. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë se u gjetëm. E shohim storin, pastaj do të kthehemi përsëri në studio. Në një rajon të mbushur me histori dhe tensione të thella, lindja e mesme vazhdon të jetë një arenë e konflikteve dhe përpjekjeve për paqe. Nga përplasje të ashpra dhe ndërhyrje ndërkombëtare, deri te krizat humanitare dhe angazhimet diplomatike, ky rajon është në qendër të vëmendjes globale. Konflikti midis Izraelit dhe Hamasit ka përjetuar periudha të ndryshme. Izraeli ka vazhduar operacionet ushtarake në Gaza, ndërsa Hamas ka reaguar me raketat dhe sulmet e tij. Pjesëmarrësit ndërkombëtar po përpiqen të ndërmjetësojnë për një zgjidhje afatgjate, por pengesat mbeten të mëdha dhe tensionet janë të larta. Jemi shumë afër një marrëveshjeje përfundimtare të lirimit të pengjeve mes Izraelit dhe Hamasit, ka deklaruar presidenti amerikan Joe Biden pas takimit me ekipin që është përpjekur të negociojë lirimin e pengjeve të mbetura në Gaza. Biden kritikoi gjithashtu kryeministrin izraelit se nuk ka bërë mjaftueshëm për të siguruar një marrëveshje. Siria është ndarë në zona të kontrolluara nga forca të ndryshme. Regjimi i Bashar al-Assad, mbështetur nga Rusia dhe Irani, kontrollon shumicën e territorit, por përplasje të tjera ndodhin në rajonet e mbajtura nga grupe opozitare. Në Jemen, lufta civile ka quar në një krizë të rëndë humanitare, me miliona njerëz që po vuajnë nga uria. Lindja e mesme mbetet një rajon kompleksi dhe i luhatur, ku përpjekjet për stabilizim dhe paqe vazhdojnë të përballen me sfida të mëdha. Profesor, po fillojmë emisionin sonte me juve, pra jeni marrë me analiza gjatë gjithë kohës, pra prej që ka filluar lufta atje dhe jo vetëm. Pra keni bërë edhe studime edhe në të kaluarën sa i përket historisë dhe politikës së lindjes së mesme. E thash në hapjet e misionit, pra janë bërë gati një vit që kur ka filluar lufta atje dhe ende nuk ka një marrëveshje për përfundimin e kësaj lufte. Kemi pas edhe deklaratat e juaja her pas here, po ashtu edhe statusin në Facebook që është duke u përfshirë, pra janë duke u përfshirë dhe shtetet të tjera në luftë, të cilat mund të rrezikojnë në pra drejtimin e luftës së tretë botërore. Mendoni që kështu do të përfundojë me luftën e tretë botërore, apo është edhe këtu çështja ekonomike, siç kemi thënë edhe në emisionin e kaluar, pra pikërisht me qëllim që të shitet armatimin botë? Si tek rasti i luftës së Ukrainës, që kam thënë me bindje të plotë se Rusia nuk është qysh jeni të lexue, o shqiptar. Rusia është më e fuqishme, më problematike, më vendimmarrëse dhe shumë më sfiduese se sa që ne po kemi qef me i pahe nëpër media dhe statuset të mia dhe të tjerëve në lidhje me Rusinë. Rusia është Rusi. Mas shëbave vje Rusia. Njëjtë kështu edhe te lindja e mesme. Që në fillim, duke u bazu në përvojën time modeste të leximit të lindjes e mesme për vite e për dekada, kam thënë se Gaza, Hamasi, nuk është levizje, si që po përshkruhet se mund të shuhet dhe të qmontohet për aq ditë sa thoshte Netanyahu dhe sa lexonim ne në media. Sepse Hamasi është, nuk është punë bashkëpunimi këto, Hamasi është vetëdia e fundit, ideologji bele mos ta quaj, por është vetëdia e fundit e një mbietese të një shteti, të një populli i cili i është ekspozuar shfarosjes fizike. Hamasi mund të ketë emnet të përveshëm si që ka pasë nga viti 2006, kur themelohet. Por në fakt, Hamasi është vetëdije, është fryma e fundit se mos ndoshta do të mund të shpëtohet
populli palestines. Bazuar në këto dy paradigma, edhe për Ukrainën, edhe për lindjen e mesme, them se lufta në lindje të mesme nuk do të përfundoj kur, për deri sa nuk shuhen shkaqet e fillimit të luftrave në lindje të mesme. Politike apo ekonomike? Ekonomike. Fillimisht ekonomike. Dhe ekonomia për me mbet e qëndrushme, si kur në një kompani private. Mm. Për shembull, menaxheri, synim kryesore ka përfitimin ose rritjen ekonomike të kompanisë. Por, gjatë procesit, gjatë rrugës së zhvillimit ekonomik, a i përdor fejen, mitësien, menaxheri, e përdor naj drek, pra, naj dark, shpërblimi, se anë. Ekonomia... Këti populli. Tash, këtë lidhet që aty. Fillimisht lindja e mesme nuk mund të përfundon lufta pa përfunduar shkaqet të cilat e kanë nisën. Shpërbërja zonja krenare, shpërbërja e perandorisë osmane, sikur që ndodh me shpërbërjen e të gjitha perandorive për gjatë historisë, sidomos shpërbërja e perandorisë osmane ka shkaktuar probleme të atila nga fillimi shekullet 20, sa ato probleme i ndjejmë në likur dhe në jetën e përditshme të shoqënive deri në këtë moment kur po flasim në këtë studio. Rënja e perandorisë osmane e rezulton ndarjen e vendeve arabe në 22 shtete, ndarje me asociacionet të ndryshme, me qeveri të ardhurën nga zarfi, me lider të korruptuar, hajna, mashtrus, vrasës, vetëm e vetëm, që lindja e mesme të jetë një pelg gjako, i cili ka nevoj për intervenimin e fuqive të jashtme, fuqit të jashtme këto, të cilat veç bohëm pronar të lindjes e mesme, vetëm në këtë mënyrë mund ta eksploatojnë dhe t'i marrin të mirat e lindjes e mesme, një ekonomike dhe në rrafshin strategjik, fetar, gjeokulturor dhe të tjera, që lindja e mesme të mos lejohet nga rrafshi fetar islam në këtë rast, kulturor të jetë një faktor determinues i rrjedhave gjeokulturore dhe gjeopolitike të botës. Kjo është e para sa i përket lindjes e mesme. Sa i përket Gazës, për realizimin e këtij projekti të madh, fillojnë ecurit nga viti 1879, lëvizje cioniste të cilat kërkojnë nga Sultani Abdulhamid dhe të tjeret për fillimin e shitjes së tokave të Palestinës, hebrejve dhe cionistëve në Evropë, që Sultani i refuzon dhe në fund e rezulton me blerjen me dhunë të datin e tokave, me ndimin e Francës e sidomos të Britanisë e pastaj edhe të Amerikanëve dhe krijimi i shtetit të Izraelit në vitin 1948. Izraeli, jo pse është kriju, apo pse nuk do të duhej të krijoj, por politikat të cilat më pastaj i zhvillon Izraeli, shkojnë e qojnë ujin sërish në dy drejtime. Një, ekonomia amerikane që derivon mas luftës së dytë botënore, se deri në luftën e dytë botënore ka qenë Franca dhe Anglia dy zotnat e lindjes së mesme, pas luftës së dytë botënore e Amerika 41% e interesit të përgjithshëm ekonomik të Amerikës ka qenë i varur nga raporti i saj me lindjen e mesme. Nafta më parë, pozita geostrategjike, rrugtimi i anijeve, kanali i Suezit me Britaninë e pastaj me Amerikën, kanali i Hormuzit, deti i Kuq, të gjitha këto i kanë ndihmuar të shkojnë në drejtim të jazit të Washingtonit, Izraeli. Pra, pyetja e cila ende nuk ka përgjigje të sakt është, a thua Izraeli është duke e mbajt Amerikën, që i bje Amerika duke punuar për Izraelin, është duke e mbajt Izraelin e Izraeli duke punuar për Amerikën. Janë sikur mishi me thonin. Dhe në rrafshin tjetër, sa i përket Gazës, Gaza ka qitë në pa një të vërtet të pakontestueshme. Ju kujtohet e kemi lexuar për gjatë historisë, se në vitet 1930,
në vitet 1940, Hitleri, Mussolini, pastaj Franco në Spanjë, pastaj Stalini në Rusi, u patëmbo figurat të cilat, edhe mustechet e Hitleri dikur janë bo modë në Evropë, me gjithë që figurat gjakatare, duar të rokiteshin fjalimet e tyre në për kongrese dhe parlamentet e ndryshme, në për rrugë ku i mbanin, por pikërisht këta katër persona gjakatar e bën botën Evropën sidomos e pellë gjaku ku u vranë bi 70 milion njerës. Ajo, këto katër figura, zonja Krenare, prodhimi dhe produkti i politikave të tyre që e shkaktoi luftën e dytë botënore me 70 milion viktima, u pa masanej se po bëhet e domosdoshme krijimi i disa institucioneve, si Kombet e Bashkuara, Liga Arabe, Bashkimi Evropian, kjo konferenca e shteteve islamike, dhe të tjera dhe të tjera, në mënyrë që të mos përsëritet. Qata katër vetë, e ndruan rendin e ri botëror. Mendimi jam personal, i palekundër, duke e lexuar historinë dhe ngjarjet që po ndodhin tani në Gaza, se Gaza dhe lufta aty, për të interesave ekonomike, geopolitike, geokulturore, është faktori dhe shkëndija më e fuqishme pas luftës së dytë botërore për ndryshimin dhe ndrimin e rrënjësor të rendit të ri botënor. Gaza po, e vogël sa pe i Gjilanit deri në Prishtinë, 42 kilometra, 13 e gjanë, qendresa e palestinezve, dhuna, gjenocidi, vërasjet, të papërsëritura që nga koha e Neronit të Romës, si do të kanë ndikuar në ndërgjegjen. Kombet e Bashkuara e humbën fuqinë. Ska ma, Kombet e Bashkuara asë një vendim nuk pëmuj me prue në ndaljen e luftës. Konferenca e shteteve islamike që 320 dit vetëm njëherë është mbledhen, shtetet islame, shtetet arabe që e majnë botën me energji, me naftë e me gaz, njëherë kanë mujtë me umledhen. Kush do tjetë në rëndin e ri? Liga Arabe është mledhë vetëm njëherë. Bashkimi Evropian nuk pëmundet me bo punë. Ajo e cila mund të ndryshoj situatën, mund të ndryshoj, është një shkëndi sa një dritë qiri, është shtëpia e bardhë, administrata amerikane, nëse ajo, këtë fjali, po e them me të nënvizuar shumë fuqishëm për funde. Nëse është interes, apo nëse është përgatitur shtëpia e bardhë, Amerika që të jetë e njëjta në fuqi, edhe pas ndryshimeve kolosale në Gaza, e përfundon. Për ndryshe, unë nuk shoh as përse afërmi dritë jeshile në fund të një tuneli, që mund të, sepse kjo është në kundërshtim, do të binte në kundërshtim me interesin vital jetik të ekonomisë dhe fuqisë amerikane. Rolin e Turqisë dhe involvimi tyre. Përveç SBA-ve dhe Kinës, deri diku edhe Rusis, të gjitha shtetet tjera, organizmat e tjerë në botë, janë në rangun e dytë edhe të tretë. Për mua, Bashkimi Evropian, sa i përket vendimmarje se politikave të mëdha, në këtë rast në lindjën e mesme, nuk ka asë një fuqi më të madhe se që e ka Turqia. Turqia nuk e ka se që e ka Irani. Janë në një farë, në një rafsh si poshtë që atje, të cilat po presin, si kurse Franca që pret ndo një gabim eventual të shëbave, apo ndo një e papritur në raport me Rusin, që Franca ti realizoj aspiratat e veta për një bashkim evropian dhe një Evropë të fortët në raport ose karshi shteteve të bashkurat e Amerikës. Turqia po mundohet, pa pik dyshime, është shteti më i zëshëm, deri më tani islamik, në të mirë të palestinezve, në të mirë të ndaljes së luftës, të vënjes së Netanyahut para drejtësisë ndërkombëtare, por fuqia e saj, të cilën e ka dhënë deklarativisht edhe Erdogan, se ne, e që u kesh kuptue deklarata e ti, nga shumë që se njohin, e nga shumë edhe qëllimisht, kur tha se ne do të hymë në Gaza, do të hymë në Palestinë, por do të forcohemi
sa dohet. Që i bje, se na nuk kemi kaqit, kapacitet, po. Kapacitet sa edhe shtetet tjera për me ndryshue rjedhen e ngjarjeve të cilat po ndodhin në lindjen e mesme. Arianeci, shini pra rjedhen e ngjarjeve në lindjen e mesme edhe përfundimin e luftës atje. Mas pari, po du me i dhonë kompliment të profesor, ke qenë perfekt në këtë interpretim edhe spjegim edhe çmontim të kësaj teme, deri ku e përmende shpresën për tek Shëbat. Çfarë shpresë, prof? Nga Joe Biden, nga Kamala Harris, ku jon? Ku jon ata për shtetin e tyre, sefte? Korporata ka marrë fund atje. Për kanë hollet e veta. Në anën tjetër, unë vlerësoj që lufta në lindjen e mesme është luftë ideologjike, fetare. E inicuar dhe e nisur jo me në tetor të vitit kaluar. Pa jo është nisë qysh nga 26-ta. Masakra, burgosje, persekutime. Pse fetare? Sepse Tora dhe Talmudi hebraik ju thot që toka e premtuar e juaja, dhe rabinët jahudi këto e shpjegojnë që toka e premtuar e juaja shtrihet nga lumi Nil deri në lumin Eufrat. Dhe tani është koha, si pas tyre, tani është koha që pas pushtetit të Netanyahut të vije profeti hebre i tyre, i dërguar i Zotit si pas tyre... Që ende nuk erdhe, që thëshet ju që po, ka marrë kemi prit, këtë. Po, kemi prit, edhe unë kom prit, sepse të gjitha interpretimet fetare hebraike e bishin punën që mrena pak muajve do të paracitet. Edhe përshdo të shkruhej, edhe shkruhet hala. I dërguari i tyre. Pra, ne, unë ndjek edhe atë pjesë, po jo sa profa ka qfelë, Lutem. Por e di një fakt, se nëse zyrtarisht asë një shtet nuk është duke mund me i dalë ndim palestinezve të masakruar atje, unë e kam një bindje të plot edhe informacion se është jënë dy shtetet të cilat janë duke e ndihmu Hamasin, pa. Për përbalje me sulmet izraelite, sulmet të cilat, mos harrojmë edhe një fakt, se edhe izraelitët, ushtria izraelite, ka humbje masive, shumë të mëdha. Edhe në infrastrukturën ushtaraka, po edhe në ushtarë, në njerës, në luftarë. Me i ledzue gazetat, revistat, opozitare izraelite të qmendin, në anën tjetër, me mija ushtarë. Ne kemi një Turqi, e cila është tërë kohën në prapasken duke i ndihmuar Hamasit, por të njëjtën kohë është edhe Rusia. Prandaj edhe ministri i jashtëm i Izraelit në X, në profilin e tij në X, shkruan tmerrsisht rond e keq kundër Erdoganit dhe kundër Putinit. Po një fakt i tmerrshëm dhe i dhimbshëm ndodhi para 2-3 ditësh. U arrit një marveshje izraelito-palestinese për lejimin e shërimit apo trajtimit të fëmijëve palestines në qatë pjesë të Gazas ku kanë bërë. Vaksinimin e tyne. Vaksinimin e fëmijëve. Kundër polios. Kjo është ajo pjesa e dhimbshme që kush i kontrollon ato vakcina, çfarë kanë për mbajtje ato vakcina, dhe kujt po i dedikohen. Dhe ato hynë vetëm me lejen e Izraelit. Të ardhmës së palestinezve. Ardhmëri së palestinezve. Fëmijëve palestinez. Pra prof, po del teoria ime e disa viteve, e përkrahur pjesërisht edhe nga Zë Krenare dhe të tjerë, se vakcina nuk ka hajrë në to. Nuk ka hajrë në to. Pra, si arritën palestinezët të bindën këtë fush? Pikrisht juve ndoshta për ju bëj pytje nëse
Po më ne, palestinezët dhe izraelitët bashkë. Të detyruar sepse ka filluar të përhapet më të madhe kjo paraliza e pjesme, poliomielitia, nuk e di se si quhet, dhe është pru një vendim, një marveshtje me ndërhyrjen e Kombeve të Bashkuara, për herë të parë dëgjohen edhe për me indikative, pse u dëgju bashkë të puna e vaksinave. Në tri zona të Gazës, ka tri ditë të ndalet lufta. Dje është ndalen në qendër të Gazës, 3 ditë kanë me u vaksinu fëmit, pastaj në Jug 3 ditë, pastaj në Veri 3 ditë, me mundësi anekse, pa pati nevoj ka 4 ditë, por në pjesët e tjera të Gazës, lufta vazhdon më shumë dhe në bregun perëndimor. Po del teoria të cilën kemë thonë se COVID vakcinat dhe strishot kanë qenë marja e ADN-s dhe përmes tyre modifikimi i vakcinave për popujt të caktuar. Kjo është ajo që pëndohë. Ama me gjithate, ju dy dohet me u vakcionua. Sa së zbovon për juve. Falim derit që ishit pjesë. Të lukë. Sonte do takojmë nesër mbrëma, mirëmbeqe.